Atër ti e shikon edhe vetë aty, pra diferenca e portës timi me të pavlinit është 50 cm. Edhe të teori dalohet qarës e ku është vendosur, pra policia në më që mundohet të fshehë këto raste. Ju keni komunikuar me policinë, ka ardhur këtu inspektori, grupi hetimor, pse mendoni që ata deklarojnë është e pavlinit dhe jo të kjo? Për të humbur vëmendjen politike, ata mundohen që ta bëjnë një veprim sa më të pavlerë. Në një kohë që ata mundohet të fshehin edhe të vrarët, jam më një akt tretori si puna e këtij. Pse mendoni se është vendosur tretori albanesës tuaj? Atëherë unë nuk kam asë, thashë edhe më përpara, nuk kam asë edhe një konflikt me asë njëri, asë brenda Shqipërisë, asë jashtë Shqipërisë. I vetëmi konflikt që unë kam është Edvin Rama dhe Sander Leshi. Jo me ata personalisht, po me pushtetin dhe regjimin e tyre. Nga që unë her pas here i kam demaskuar dhe vazhdoj të i denoncoj veprimit e tyre, kjo ka ardhur si rezultati i këtyre veprimeve të mia. Çfarë dëmesh është shkaktuar në banesën tuaj, të paktën sipas njoftimit të policisë, në ato momente s'ka pasur njëri në banesë. Ku jeni ndodhur ju dhe si jeni njoftuar? Edhe unë edhe këmshiu nuk kemi qenë këtu, fatmirësisht, sepse po të kishim qenë të pranishëm do kishte rezultate të tjera, por fatmirësisht s'kemi qenë në banesë, sepse kemi qenë në fundjavë në plazh. Dëmet janë të konsiderueshme, si e shikon vetë, 5 katet të pallatit kanë dalë jashtë përdorimit, gjitha dyrë, dritaret, kasat e dritareve, rrjeti i tubacionit dhe i energjetikës kanë dalë jashtë funksion. Nga kontaktet me grupin hetimor, kanë një ndaluar ose të arrestuar dhe në këto momente, ka qënë Partia Demokratike në fakt që ka bërë publik, sepse edhe policia nuk ishte dhe një njoftim për shtyp, pak të ndiri në rrethorës 14. Atër, për mështë ishte Partia Demokratike, ata do të kalonin në heshtje, si shumë e shumë krimit e tjera. Nuk kam dhe një dini që është ndaluar në dokush, janë marë në pyjtje, si pas informacionet, janë marë në pyjtje disa familjarë, kaqë, sepse nuk japin asë një lojë informacion, një bajnë shumë diskret.